Inspektorati Policor i Kosovës, linja Kalter Urnani. Inspektorati Policor i Kosovës funksionon si agjenci mbikëqyrëse për policinë e Kosovës. Inspektorati trajton të gjitha ankesat e qytetarëve të cilët denoncojnë shkeljet nga zyrtarët policorë. Bazuar në përkushtimin tonë drejt fuqizimit bashkëpunimit me qytetarë, kemi vënë në funksion linjën e kalter. Thirrjen pa pagesë në shërbim të qytetarëve 24 orë në ditë.